Si nxjerrin një shumë kërkim, o vlla. E po duan të bëjnë edhe emër ata, ore, nuk duan. Vdek familja, s'kam lidhje fare, më më rëp shpion Maroni kam qenë, kam pas bollaf, o shoku. Ç'ne unë Maroni me bë marrëveshje për Si gjyqje. të ka qit në kërkim me të vërtet? Po jo. Rëp të motë në Shqipëri, po është kot më se heken, s'ka lidhje, po si e nxjerr tjetrin kërkim, o Po vlla. të kanë nxjerrë ta shef jo kërkim, o plak. Ha? Po he, s'ka lidhje ta shef me kërkimin, o fare. Ore, Jo, ata jo, se nxjerrin kërkim tash kot. nuk e di unë, po më kanë nxjerrë kështu më puna për lajme. Po për lajme po s'ka lidhje kërkimi me ta Ama shef. me o, në plak. papale se ti e din, besoj edhe Fabi, ama me në therë për punën e tij, Valmir Bosi se arrestum, e nxorshi mu gjitha për portale, fari është nxici, fari nxici, kërkojmë këtë tjetrin, me rëp shtëpie për këtë që pa pi tani, më bof kancer, shkofsh atje ku kam qenë në burg, kam kalu mes për mes Kosovës, as si gjë. Po këta thonë ka edhe në Duhen policia. like, o, bro, o, fajre, duhen dhe like për portalet. Po vlla, po normal më shuk, po diçka views e shkan mora, i kanë qi motrën o vlla. Ca Aronia kuptojnë shumë e kanë sulmu, njifet në të gjona. Unë ka thënë audiencën e ka ky, ta sulmojmë të, thithim vëmendje, ke faqja. Jetën në gjyq, none mo do të më jetë në gjyq që të faqen që te ma ka fiksu që kjo jeta është qef, ma ka nxi jetën. Edhe kur isha në burg, erdhi anglezja, mu martu me fajri. Rap të shtëpisë që ja, që jeta qef nuk e di Edhe ke faqja e shtetit policisë tojnë që unë atë punë sa është edhe aty. Ha? Pas ke dalë edhe ke ajo faqja e shtetit policisë. Se di rap të modë dhe bla. Nuk e Këto di, se njerëz nasha edhe më ka... kanë lexuar këto. Ore, nesha më këtë folë në njoni, ja kupton ato, ka bo denoncim, o vlla, ka thonë faj, po denoncimi bëhet, në moment që bëhet, normal se ato janë detyruar nesha me të nxjerr letër njoftimi për me të çuar komisariat. Po jo se kam me të fut në burg. Po pse me më nxjerr mua o vlla, ku s'kam lidhje fare, ku çfarë fakton ato? A të kuptu shohun? A ke pasur raste të tjera më para kështu? Jo, Ha? s'ka, jo. Ke pasur raste më para të Po, tilla jo? Lule, po Xhulio. Jo, mër vlla, më rëp shtëpi, po ç'punë mër kam, kam qenë në Po kam të qenë për atë, në valla, Hungari. valla, gjë mu. Për ata që thonë ata nuk kanë çfarë bëjnë sepse nuk kanë zëllë fare, nuk ka lidhje fare këto. Po jo më po pse me më nxjerr o vlla, si si me Do mirë të mirë këto media. Ne i denoncon me dash, po dash i denoncon. Po mirë këto media, po këto më vlla policia si e nxjerr ti në kërkim. Oho. Ore më Apo, këtë po, po, hapim çik të farin e, dhe Të flet ja me Aronin, të nuk flet me Aronin ka 3-4 vite me sa di unë. Ti me Tedin keni qenë, thot, ja qifsha motrën Renzit. Ja qifsha familjen e motrën që ati ma e dera shtëpisë që ose kam qenë unë me Tedin. I vdekt familja Renzit. O pidh mos u qiva motrën të motrën Alex. qima. Oho. Se ja kam tu pasaportën, e kam me vul me gjithë, kam qenë në Hungari unë, kur ka ndodhur sherri. E kam në Kosovë kur kam hy. Ka të pa lidhje. Më na qani bythën legena. Se ju qas jeni ju, vetëm për shejtan liqe jeni ju. Se ju kam mësu një për një gjë. Po Fabi, po çfarë bën nisë? Ish për zotin, rahat. Po si ka mundsi o burr se ti me Aronin ja s'flet fare, keni qenë zonë. Se Por vlla, o Maroni ne ku të shif në mu gjujt. Kjo vllai ka i dhe Maroni do bë marrëveshje. Po pra që to s'kuptoj unë, ju keni Çfarë qenë thu mër pa po? herë. A ka pasur bollafe Maroni? Xhulio, Maroni ka ço. ka bollafe, nuk i kam mbyll muhabetet o shoku, me thon drejtën që tash është. S'lidhje kam unë Maronin o shoku jem. Se nuk përputhen gjanat, nuk lidhen. Këtu vetëm këtu kuptohet. Do e din krejt se unë Maronin kam pas qenë bollafe. Pavarësisht se s'kena fol, mos si na shajt në një sens, se kena mbyll muhabetet, mos mu shajt, ku shif ka mu gjujt. Iliana. Po s'ka se kishi pajtu ju njëri me tjetrin e vaj me tet. Ka akuzosh për porosit, po mi më vlla, ku porosit thu, a kupton ti fol tjetrit sa lek do në vlla me mira filani. Ta nxjerrin këtë gjë, atëherë po më shoku. Se në ku bona porosi në vlla, unë tash Unë me thonë drejtën, kur bashkë jeta është shef, mu unë u çudita, thash ne fajri me Aronin këto s'flasin, me thonë drejtën. Thash më herë Aroni se folën live ku dush dreshin banat e me video, po thash fajri thash se besoj thash se kish Po lidhje. do plakës. Kish flet thash me Aronin ish. Atë e Po di ai që ka lidhje, më gjuajtur. po ja fusin portë dhe s'ka do shoku. Atë e di Unë pa ai leja që mora ka telefon gjuajtur. Aronin në shoku, i gjeta numri, thash hajde je këto vlla. Hajde sqarona për njerëz thash, çam lidhi mu me dy punë kam unë me ty më shoku. Ore vlla, thash s'kam asnjë punë me ty, tha, se di që çat kanë nxjerr ty kot, tha. Mirë Aroni e hodhi vetë atëre ra me bem me kështu. Po mirë më Aroni s'di gjë të bëj çfarë doje më vlla, më përgjegjësi për po unë çfarë faj kam, o shoku, unë kam hallat e mia, nxjerri, aty kisha rrot, ja kisha Po shi kush është motrën, ai? po. Po valla, po mirë, po kush është ai që kanë rrafë valla, se këta thoshin kanë rrafë gjak ftohtin, kur ai dishte tjetër aty. Gjak ftofti më por ka hëngër dajak, po ka hëngër pak e burr fare karën, por se ai doli vet, tha nuk më kanë rraf, nuk më kanë bë, ka një të e muajin për bazë, unë se kuptoj o shoku. Knej thot s'më kanë rraf, knej bëjnë Po ti ishte denoncim. foto tjetër, ishte një foto tjetër aty, kush është aty? Mos ishte ai që mos ishte ai që Ati i kanë ra, por, po nuk i kanë rënë kush e di se qa, po sa i ka hangët e ek, po si kanë rraf në kush e di se qa. Po të kjo është një intrigë, ai të kuptu, kjo është një intrigë si e si, nga që më shohin për ditë mu, hajde ti, po që të më bojnë më shoku, pse ra pa njerëz jemi ne varikarne? Ua, Luan, vdek familje. Sa e morën lojën. No, ne motë erdhi Luan, sa e ka prit që Luan vdek, shikro. Kam tra javë TikTok, ma në fund ma gjujtë ropt e motra, ta mos ma gjujtë ti mërë. Ma bonë dhurat. Ku ju gjati më shoku ti vllai kar, ti më zgjidh jep iluminat. Trojt zoti o vlla se nanë e motrë. Kush është ky? Istak Rat. Rap të mod nuk e di, po rap shumë faleminderit, ta priv zoti marr. Se ma ki bo zemrën mal, ma ki bo nonën, mos e kisha ngel pa lek. Oh, oh. Isha gati mi mor babal, se vetëm babalja nonën mod e di që zemrë ka. Një mu një 2-300 euro. Se Fabia lume dorët mëdha, kupton, s'desha mi ram qaf. O Alex. Uliana. Profesor, edhe ti luaj në herë tonë si ke shi mod nga ngel nivelin ven o shoku. E Nuk ka ngel 40. E kam çuar frenato, nuk e kam ngritur Ka shumë fare. frenat e dorës. I Jo, ka jo, mos çuar zhy mo, o, ja ka shi motrën edhe më. Jo, mos zhy mo vdek familja, e rap të ma ka mo. Mos i zhy mo plak më jep kesh. Mos i zhy mo nonën motrën se se shive motrën pjesë i ma TikToku. Na, myti, Shkëllej, motra robi. myti. Jam njeri i mirë, më thonë gjithë. E, ju policia e shtetit, nënë mos nëse keni një gjë për mua, se di, s'kam gjë me ju, me vërtet kam bërë 12 vjet burg, a kupton? Po s'kam gjë me policinë e shtetit, se tash kur bë gabime ndëshkohesh. Mos na bëni mua kot intriga budalliqe vëlla, çfarë punë keni me mua? Unë jam rrep zoti. Nënë mot, mu keq policë më kanë ndalu, kanë bërë foto me mua. Na ka bë zoti rris nënë motër. A e gëzuar shneti që ti djali që tua, kush di kush është nënë motër, ja priv zoti mar, respekte se qa jemi pas ke nënë motër nuk e kuptoj e plak se s'kuptoj anglisht. Të rrit zoti familjen. Qa jemi ka qa, ja kuptoni? Po qa keni 6 vjet në Angli o shoku për të motër, s'më marr vesh ty. Radar thoj ke rregull je. A vlla? Radar thoj rregull je. Ha. Po babale, po çka ke bënë gjë ti? Mirë ke qenë. Hi, s'fare ke nga Rada, shoku. Rada Kars. Të rujtë zoti familjen, respekt, se i bje për keq i ke fjala fund, pa hajtë. ma. Ore, makinë që ajo vlla, nuk i bie për keq, është anglisht. Ah, Kars do të thotë makinë, ha? Po. A shet makina, rob te motot e ke reklam nga ana ime, makina më të mira vdekt familjen nuk e do. Rob te motot o shoku, kam pa makina se ne pa vet. Po si qita makina s'kam pa në rob te motot, qa dush Lamborghini, Tuna, për Ferrari, 3, për 5, çuna Bugatti, këtu, çuna këtu, çuna këtu. Makina të fundit më e lira kushton apo vetëm 5000 euro. Hes morti marrë me lojën më nënë e motër. Shet makina, po ky që nga Bob më burr, ky që s'ka makina, kush di ka dhe numër telefoni kështu pika që janë ato. Apo ja. Ma, makina të mira thjemi. Nënë motër. Për reklama më keni nënë motra, kupton i bëj live, unë kupton me 10000 veta, me 5000 veta, sa të kena bërë qafës. Online, online. Po po direkt i keni, nuk di me edhe store gjona. Se sto... Jo, jo, mos gjy mua, jo, jo, mos gjy nënë motër. Rob shtëpia që kjo pas ka ka fiksimi o plak. Bënja një reklam në story pra. Po Video. rob te motat reklam story në Instagram e në TikTok, në Instagram shkon. Bënja foto mos të të hiki ajo se s'e nëgjosh mos. Se s'bën e plakut, do do Ja, jo më jo, ti bëj reklam kompanisë, unë që ti bëj reklam Luani thotë. Jo, re, jo. Ja, ashtu se ashtu bosh, servil bosh, bëshi, mami ti bëj kompanisë, a kupton për Po respekt. kompanisë pra këtij të parit si e ka këtu. E ke story thuj, po e bën e pra ti kamajer kështu më s'ka kamajer thash, moderator që jeti, menaxher. A ka bo zoti rris nënë mos isha pa lek rëp të mos, më thon Ai po drejt, bëj po si reklam mi shka ku, kjo është e Ai po keqe. gjën, ai po gjën për respekt është. Pa marr burr. Është thot milionier thot. O ja priv zoti mor, zoti ja bov zoti rris më shumë se ja ka bo. A po tash i shiva më bie dhe për 3 javë, asnjë zyti luan rëp të mos, më në fund doli një. 06. do. Kam desh mi thon Fabis, po Fabi thot mami ti jep kesh. si i bie ti aty këto. Ja, ja, reklamën e ka, e ka reklam për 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 a kupton për respekt për të shtëpisë. Nënë motrë, tash i kena bërë reklam lloj tipi për të shtëpisë na ka Unë s'kam bërë. ma, unë s'kam ma fare, mi mori Klevis Qela gjitha. Ha? Pas ka Hasanin Ka e mor vet. Klevis Qela gjitha. Klevis Qela, pse çaj bën ti aty gjun? Po bëna huma dënimin, mrami gjujta katër aviona. Ai ma, e si ta bë sot i rris nënë motrë, na falni se na kemi njerëz tani rap të shtëpisë. Për të zbraz, u zbraz, s'po flas shumë. Luana të erdhën, oh, nënë motrë, na ka mërzit që ta për portalet. Ka të palidhje, janë kërkim, janë lesh i pyllës. Edhe janë pa të mërzit në burg atëherë. Po mu Po më s'ka kanë Okej, okay, o, jo, valla. fire je je Po i mu më qetë, kanë nxjerrë 7 herë fare. 7 herë më kanë Mos nxjerrë. ashtu fare. Mo më vdek familja se vras meni më ropt e motra. A kupton? E Po, budalla. po. Le t'i japi, le t'i, le t'i japin drejtim, ma kupton? Ma. Le të vazhdojmë programin, ama s'ke bërë gjë. Nuk pas ka dalë Edi Rama të flasi. Por këto objektive do t'i kapim ne apo deri të shtunë? Po jo mër vlla, se s'ke çfarë të më bëu miko. E hëngre më duket paplës, po kapim Ja ke objektiv. porosit. E morën çunë në ujë në qafë shkretën, na futën në burg. Atë çunë që kishin arrestu. Kë? E që këtë me fati, po Luka me ju nënë motor gjukën njerëz. Ne e ka po zoti rris gro. A doni ma për vullën një, po kote keni nënë motor, s'fitoni gjë. S'kam njeri e ç'a të bëj varikar. Unë vje keq për babalin, rrëptë mos është në burg, por ju dy tjerë s'vje keq se jashtë jeni. Po babali Po s'u bën me mua. Po unë se kuptoj si po të hiqet kaq kollaj. Babali amerikan Kam me njeri plak tani, nënë valla, ç'a motor bëj? me audiencë e për gifte, rrëp tjetë i pari që në TikTok. Me rrëp shtëpia, s'mgel hatri hiqe plak se më kam qenë vetë në burg. Edhe Sa, po apo ke se valla, shumë valla, njerëz se- që të përkrahin, ndjehesh, a kupton, ndjehesh mirë me Dunja veten. 10 veta, dunja 10 veta që ndrejtë të bëjmë muhabete shok, edhe të jenë jo intrigant, edhe kaq. Normal. Fakt, ku ke audiencë madhe plak bën me dal nga vetja rrëp. Po të bëmë tana vete, po prandaj se du të e madhe. O MCR, Iliana. Edhe si zoti nuk mos qajem kot kam pas shumë njerëz, më fal shumë çuna që më respektojnë për zotin. Ja rrëp të të kanë respektuar, Allah ja bëf zoti, Pa, kush e këtu pa respekton punë, babalin, mos ja ka- prit zoti mar. E kur mos Më pa kanë keq këto me idiotët sy, që e kupton. Rrëp. Mos gjuni nënë mu dhe kene o plak se ne jena për jashtë, e bëjnë ne më në vrim, fusim kryet në rrezik. Babalja është mrena plak, babalja do respektu me rrëp shtëpie. Është djel kampion. Julio, Rrëp se arrin nënë mu, kam qenë në burg e shokë Shqipëri, më ka thënë a duhet në gjë. Është gjë e madhe për mua, se ky ka gjithë atë burg për të bërë për veten, në marrë që i duhen tek për veten. Ka hallë dhe veta. Ha mërë burr, por ikë se duhet dal pastaj do i shoh unë gjitha, do iki tani mi parti. A do ardhë, a, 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 a pse sa i shije. Shije më të thafshin kratë, e të bo datë, që ngi zoti pra si se në kitë ullën në ngri, ja, kuku që në kitë. Ka bërë shtrenjë zhive më ta shtrenjë, lakin, lakin, lakin. Qa më më streqë, u zgarë për gjumë këtu. Psu. Ciao, luje bythën. Hyp, pom po. Ka dhe se ke vetëm. E, o ka çorë, ku je më? jepi. O dadi, urdhra. E, po si do hapi dirën? E, ha, si jeni? Ora Montana. Ka shat kyt, ka shaj, po shaj për burë, se pastaj kur ti shoh videot, fillon. Vetëm ti shoh videot. Kur ti shoh videot, nuk filloj pastaj. Unë, "Ah, pidh motre. O bën më. Rëp te motrët. Kush më shaj, rëp kam ja kthy tek familja, ma di që më bëjnë sakat. Montana, bravo. Ta bën. Dorezë çuna ti rrajmi loj. Foli loj se babale se s'po ka. Po ti plas të bësh të bën, s'kam njeri tash. Kur ka, ka, kur s'ka. Po s'ka. që ke mërë si shohëm pastaj videot. Edhe shife ti pastaj. Se ma ka premtu njëri një muhabet për atë. Që po thuni ju, se s'pja përnemi jemi mi dhanë fam. E, do marrë atë në telefon, i thom, hajtë shumë, po. Si e dhej tani unë filla, thom. Haj. Sa është mjellë këtë derë, a? Shi shi si hapet dera, jam pjellë në anë, rëp, që. Ha, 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 ma ka bo zoti rris, shi si hapet. Hapet pjellë moda, Më kur rëp vi unë shtëpi hapu. çat tipi ka ky fare, më valla njësoj si ky tjetri. Të dy njësoj janë për kokë plaks. Në anë e moda si hapet dera. E, si baba killa, të dy nga puka, të dy burg burg, të dy në një lagje, të dy të njëjtin tip keni. A, ma te, pa, ai është, ai është, ai është ma budalla, ai s'mush mirë, është i qetë, po kur tërbohet nuk madej. Jo, kur të rrëbohet ky valla merr burgun para të Në gjithë. anë e motë po të rëbuj që i vdek familja sektori mi dal përpara, i shkërdhe motrën pjellë. S'pytaj, sa është edhe gamor i madh. Sa gjatë jeti fare? Unë jam 1.78, po ajo është 2 metra më vëlla, është 1.90 e ca, sa. Ai është, ai është 1.86, 80, 89. Rëp të motë makinë civile është kjo ardhë. S'ka rajtë nushja? Se ja serdi, që bone, si sa vllai. E je mirë, mirë. Mirë për zotin, që bëhet? Që shkalove? E, që që aty është qiva që aty për mu, ja është katarrova. Ta përshi që vjen kushtë ajo? Ja, marrë borë që qivi. Prove? Për zotin jo, që ki po, ata vetë si trojpa apo ja? Qysh se ka ai. Ta vema se po na ndalojnë në pjellë motra. Më dhe nata. më. Si pjellë motra, flaka të ardhë, ambulancë. Ama ku jeni horra? Ej, do ikim ka ja muzika, a ka full sot, a? Sot ishte qia rëpt. Plot e rëpt, a? Shia motra në pjellë. Ej, ta bëjmë shit lojo çuna, o, o, o Fabio Babale, Vazhdo, vazhdo ti. o profesor, do ta Vazhdo, mbyllëm. vazhdo. Do iki, do iki ki Jo, po. muzikë tani. Po e mbyllë ti kalojnë njerëzit te, po ne dhe ik. Po normal. Normal, ki Allah. Gjithë kalojnë nga babalja. Kaloj këte kur vetë ta vetë lëvizit tash tash pas para të Fabio fusti fusti kështu raport. Ti vje kre. Mos zy më o vlla, trujti madhi. zot. Prap na i mori lojën prap. Qa punë më nënë motë më nënë motë na i mori lojën prap. Ja, lele mos e marr më mos ashtu mos e varë o vlla, se rëp zëma ashtu babalën. Bravo, bravo, s'ka gjë. Jo rrit zoti ika e, për pak jam kjo jam muzika. Rrëse, pa, keku. Sa don? E, pas un minutë shkoj. Po pra, pa e mbylli dabin pastaj ju rrit zoti, jena kjo jam muzika aty e dini vetë me pidha me sene. Ika ju përshëndes. Pa, pa, pa.